Një tjetër rast mashtrimi dhe zhvatje je në grup, teksa ishëshin si zyrtar të lartë shtetror në përmjet platformës Sinjal, skema e bujshme të superkërkuarit FG është goditur nga organet ligjzbatuese. Policia e Vlorës njoftoi sot më 6 shtator se finalizoi operacionin e koduar notification për goditjen e një rasti të mashtrimi të operatorve ekonomik, duke tentuar të merrnin 8.000 euro nga një biznesmen vendor që i denoncoi. Tre persona ranë pranga, mes të cilve një çift bashkëshortës dhe bashkëpunëtoria e tyre. I dëmtuari njihet si një operator ekonomik në zonën turistike të Imarës, kurse aksioni u bë me dorëzim të kontrolluar nga agjentët duke i futur të dyshuarit në kurth. Nga hetimet e deri tanishme rezulton se e pasi ka kontaktuar biznesmenin nëpërmjet një numri telefoni të regjistruar si numër kontakti i një zyrtari në aplikacionin Sinjal, kanë rritur edhe besueshmërinë e kërkesave të tyre për të përfituar shumën prej 8.000 euro. Në cilësinë e provës materiale u sekuestruan një automjet dhe 4 celular, teksa avion hetimi aktiv për identifikimin e shtetasve të tjerë të përfshirë në këtë veprimtari kriminale. Gjithashtu drejtoria vendore e policisë Vlorë apeloi për qytetarët që të raportojnë menjëherë për çdo rast të mashtrimit apo të përpjekjes për mashtrim, për t'i parandaluar raste të tilla.